Presidenca nuk tërhiqet nga shfuqizimi i ligjit për teatrin, ajo në vërejtjet e saj ka shtuar se ky ligj cënon në rënd parimet kushtetuese të ndërtimit dhe funksionimit të organeve të pushtetit vendor. Presidenca nuk tërhiqet nga shfuqizimi i ligjit për teatrin dhe i kërkon gjykatës kushtetuese të shpallë sa më shpejt një vendimarrje në lidhje me pezullimin e këtij ligji, deri në formimin e trupës gjykuese për ta shqyrtuar në seancë publike pasi prishja e teatrit do të sillte pasoja të parikuperueshme. Vërejtjet e presidencës depozituar një ditë më parë në kushtetuese kundër të tjera thuhet se projektimi dhe realizimi i projektit urban dhe godinës së re të teatrit kombëtar, i miratuar nga kuvendi në datë 5/7/2018, datë 29/2018, nuk është në përputhje me parimet kushtetuese, bie ndesh me dispozitat e Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, bie ndesh me aktet ndërkombëtare ku Republika e Shqipërisë aderon apo ka ratifikuar, bie ndesh me përcaktimet e marrëveshjes së stabilizim asocimit, në thelb dispozitat e këtij ligji përmbajnë kritere diskriminuese që nuk garantojnë konkurrencën e lirë dhe bie ndesh me zbatimin e parimeve kushtetuese të barazisë përpara ligjit dhe lirisë së veprimtarisë ekonomike të shtetasve duke cënuar kështu funksionimin e shtetit të së drejtës. Mëtej, presidenca në vërejtjet e saj shton se ky ligj cënon në rënd parimet kushtetuese të ndërtimit të funksionimit organeve të pushtetit vendor, të decentralizimit dhe autonomisë vendore, duke rëndesh një kohësisht edhe me parimet e ndarjes dhe balancimit të pushteteve. Bie në kundërshtim me jurisprudencën kushtetuese të krijuar nga gjykata kushtetuese, me parimet e funksionimit organeve të qeverisjes vendore dhe ushtrimit të kompetencave prej tyre në përputhje me parimin e decentralizimit dhe autonomisë vendore. Cënon parimin e sigurisë juridike lidhur me ushtrimin e të drejtave pronësore mbi të drejtat private të pronësisë, nuk garanton mbrojtjen e pronës publike. Dalur tek fatura ekonomike e këtij ligji, presidenca thotë se paraqet mangësi dhe paqartësi të theksuara në aspektin e leverdisë ekonomike dhe financiare të shtetit, duke krijuar terren të përshtatshëm për abuzime pronën publike dhe cënimin e interesit publik.